po, Lida Raz nuk ka të mbaruar dhe sot të të shpërthej me Nora i Strefin. Për më tepër ndiqni me Report of My Agent. Vjen pas një sezoni veror që ka qenë e zën, vjen me koncertet e tua, por jo e zën në punë, jo e zën si artiste, por tashmë e zën si mama. Mami. Është një ndjenjë shumë e veçantë që nuk moj me përshkru pa e përjetu një femën ose një familje, prind, kështu që edhe kjo sakrificë për vajzën që jem të e bo faktikisht, ose angazhimi, ja vlen atë shumë, sepse përmbush atë shumë, sa që me ndis pres kur kam diqka me shku në shpe. Po du me trek, po du me tjej, normal që edhe ti e ka don, nëse don me dit ku jam, ose hu pas në sekund, na dhe gjem që sun thom, ka jo. Mund ma thuash pak sekretin e linjave dhe tua? E thëm drejtën, e kam pak genetike. Edhe pse për vetë faktin, gjithmonë, edhe gjatë shtatë zanis, kom hongër ushqim shëndosh, kom pas kujdes në ushqim. Big love. Me projekte të reja nga Nora? Fillimisht jo dhe pak. Që kemi med, unë jam Nora i Strefi dhe ju po shikoni Med TV.